baza. Të gjitha këto janë, ndjes vetëm ta mbaroj. Të gjitha këto Marigoni ka bërë. Vetëm pak ta mbaroj, please. Është e gjitha këto. Çfarë frizerkën e kanë zbuluar domethënë Blina Gjirë, kanë zbuluar që tash frizerkën. Të lutam. Domethënë ajo gjumë me gurë me polet që tash. Mos fol ashtu për. Po çere, mas fol kjo e pasin çeze. Mos fol ashtu, s'është okay. Po çish mos më fol çaja. Vetëm ta mbaroj. Apo. Se sa në pozitë. Le ta mbaroj se ma humbe se. Tash gjithë ditën te frizerka arrin. Shumë mirë që po rrinë. Unë mendoj që arsyeja pse ka rruga në kuçi me sindiko. Edhe kanë ndërsh dhomë. Edhe sindikotën e policisë thonë çysh puna, se është ja, është e shkëputur jam këtë për këtë ka bërë. Po, ajë më të. Nëse doni ta dini për çfarë ka bërë për të. Me sindikotën, cilat janë çfarë? Hajde ne çu sindikotën, çu sindikotën sociale. Policia që ka nevoja, që ka që kena, edhe sindikata. Ky pe panikë, o dole ka bënë fake news do. Jashtë letë që mja ka futë, vishë një nëshim që këmë bukur kjo. E dolin, halë, si dolin numërat ka 55 e kështu, dhe si dikota dhe unë së ta prane këto se pa full me to hitë se në shaj panike kjo shpejtë shpejtë ja ka futë. Pe i prate si një që ptave që hajtë bojnë me shka shpejtë shpejtë. Shdo rrë, botë rritje me nevojat, sindikota përfacu si punëtorve, në këfsh, regullo, negocio, afreja kërkesën, që ashtu botë. Qa, mirë qenja. E majta, djaftë e sunojnë. Sindikata të puka, do me të për ndryshe, këta ka të sunu me bërë rritin e kogave, a e ka prejt ligjën, edhe e punëtor dhe kërëtësit, a të e ka bërë lu, a kërëtësit, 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 nuk kontrolloj se ka në shtetin analizën e pasurimit i posrë të pushtetit portit është pasuruar. Jo, në parim, në parim sindikatat i zhdash me pas të rol, po ka pas të sindikatat që kanë bastardizuar emrin e vetë, si që ka qenë ajo e zbarë. Edhe nuk e kanë kry detyren e vetë, për ju e dini atë fotën e famshme të Kadri Veselit, Ramush Aradinet me atë Ramanja Sharajn. Edhe? Për sektorin po dhe edhe me Albini ka pas konferenca për bashka. Dhe për sindikata. Edhe me Albini ka pas konferenca për bashka. Me ka pas çfarë bashkëpunimi ka pas opozit. Po ka qenë vetëdose në opozit. Po ka më të dini të çmë me mëritën. Do të bëni edhe opozitën këtu. Po ka dini të çmë mëritën krejt. Po përveç bashkut që nuk e ka pranuar përgjithsinë unë pa rekomandues. Domethënë, sipas si teje, Ramanja Shoraj se ka dalë me Katri Veselin e Ramushin i ka humbi Monzhi. Jo, i ka marrë me Albinin, e me Albinin që ka dalë. Po me Albinin e Martin Berisha që ka marrë pore pikën Serbisë nuk ka dëmtuar Monzhi. Me to ban me ne. Me Albinin nuk ka dëmtuar. Me Monzhi as i Albinit, as i Katri Veselit. Çish bre pore të Serbisë nuk ka dëmtuar. Atëherë pse se përmend Katri Veselin e Radina? Ja pse përmend Katri Veselin? Ja, si komandon ti çka ti atencioze? Ti komandon ti çka ti? Ta dëmtoni Monzhin e Serbia jo. Mos moralizoj ta thuj që kanë në shtik të me moralizume një herë. Si dasi, imazhin e politikanëve unë nuk e kam për detyrë me rujt. Unë që mënova, mënova me bo që së kuptove është me rujt imazhin e sindikatës. Një sindikatës jo, pajarur që i qënë për interesat e Martin Berisha, a ka rujt i mozhen? A është sindikalista ja? O, a ka rujt. Po, s'mojmë interesës për kuptojmë, në e panë e të një parim. Po, nëse, a nuk përmë interesën më rujt i mozhen i admini. Nuk përmë interesën. Ku ka ndonë sindikata e politve, ku më konë konë të drejt. Dhe gjdo sindikat ka të drejt. A i ka thora manja shore, më s'u thej vlo. E rrëtë si misë, do të ke vlo, brate. O, nuk më interesën i mozhen i admini. Që Ramanja Shari ka nejt me degradime ka drive se me dy figurat shore atu që këtë e një qaqenka e pa dini teshme me nejt me ata dy me nejt me Albinin që nga dini teshme këtë e legjika po të kuptoj që jenë sikletës po mund që shimë brojnë e tash po menon që i nas po të kuptoj po ti e ka pështjel e zhvet se s'po dina që shmi mbrojt mo nuk po din që shmi mbrojt jenë si kletë malë, dhe branë. Qa shumë jenë të pështjelon, ti do mërë të bëgarë. Që që një jam shumë i pasit. Martini, që ka thotë këja me për ty? Që të unë e foli me ranë. Unë kush tha... Na, që është e vjohë së gjithë? Kush tha që mu ka bo mirë nëse të njëtin veprime kishë bo Ramanja Sharaj. Si politikat që në dhënë, Gjibroni përbolla analizë. Përbolla analizë, se përsa është jam. Jam nivel tjetër, Leo, kupto. Ta, hej, sindikatat kënë të drejt. Kënë të drejt. Dhe të atërove me të pjani. Dhe të rëftinë që Albinë është special, se bobën e kotë su kobinës, donën a i kobinës është super special. Këta dhënë, nuk i dhënë këto. Po,
sindikatat nuk ish dash me bu këtë loj elektorale, qysh pe bëna Albin Kurti, apo kuptoni? Ku interesat e vetat. Policët kanë të drejtë. Të gjitha sindikatat kanë të drejtë. A të thash që muslimani sindikatat? Jo, po jam këtu të drejtë që muslimani. Fol më për poga si dorë muslim. Sa sindikatat që bëjnë? Sindikatat janë për mua ku? Edhe me ndjer maksimumin. E mirë për çata që i përfasojnë, çaj. Edhe çu çu çaj. Edhe do të thotë ky pushtet i vetëm që i ka shkatrur, që i ka shkatrur opozitën. Po, kategori. Po. Edhe për shkakun që kjo policë është shumë interesant me po. E bërë me qytetarë digital si Bisha. Për shembull, një prej luftëtorëve turve të para që e meriton këtë epitet, thotë e vetmja që i protestat e kategorive dola nga lufta, i ka quajtur protestat të organizuar nga Serbia Vučićit, pra që kanë kërkuar absolutisht trajtim më të dinitetshëm te pjesa e paga. Po ta marr vetëm me atë çiçi më për tjetra për shkak të çifrim, çifrim vlasë, çifrim vlasë. Për shembull, dikush prej çikut, për shembull, veteranëve të çikut, ka ndryshojnë koeficientat, për shembull, dikush, një radiolog që ka përvojë 35 vjeçare, e merr pagën më të vogël se sa një vajzë ose një djalë i ri që e ka marrë një farë certifikatet në një Prishtinë kolegjeve pa lidhje private në Prishtinë, e që shkon aty e paraqet ato, ai e merr pagën më të lartë se sa ky që i ka 35 vjet, pra ku të folim për një qeveri të majt që i kthyr edhe qyrë me regullu koeficientë të shkërtirë. Me kush e parë një dhe shkërë, dhe të qyrë, me të qyrë, me të qyrë, me zimë të gjerë, me bobi qyrë. Misëm me të kanë të drejtë, kanë të drejtë sindikatët me kërku paga diniteqme, dhe si të mos në eksa qeverije, që pritëshmërit kanë gjithë të nartë. Dibra, dibra, qyrë, se një diçka, që të marë e herë komunikatën e policisë. Nuk është fjala që këtajnë ka thujnë, faleminderit që e kini rritë pagën, mirë kështë që, që që përdoj, nuk pajtohet me vlerën e propozuar nga qeveria për rritjen e pagëve. Për shembull, sindikata policisë Kosovës, edhe tjetra, që që ka muni me legitimun një diqka, krejt sindikatat e mund shme thunë që nuk jenë pytë, që shë mundet një vendim qeveritar për rritjen e pagëve, mu marë pa vetë asë një sindikat të... Ad hoc, shpejt e shpejt. Pse në shkrem legitimon një si anomalie që ndodhë për herë të parë, pra me rritë pagën pa kontaktu asë një përfaqësit për të sindikon. Me rritë pagën pa. A më një rritë kjo në përfaqësit pa komunikur këta. Kjo e zirë zyre. Banë vetë një qeveri, e zhjitë në skandole. Ja, dhe shumë e shkimi rritë në pa vetë dikë. Që e konë interes primore, ka me shkëtë vetë. Një një rritë rrugët të pulecve ushtore. Nuk në analisë të gazetor, në avisë bunë me folja, pëtëm. Nuk është të rrugët të rrugët. Që kjo është e jashtëlishme, nuk o konsultu me nevojat e njëzve që e u ka rritë. Pej panike e ka morë një vendim e këram pështëna. E qëka?